Vjen situata problematike në zonën e plazhit për shkak të rreshjeve të shiut që kanë karakterizuar gjatë gjithë paradites qytetin e Durrësit. Ura e Dajlanit dhe shumë rrugë të lagjes 13 janë mbuluar nga ujë dhe automjetet duket sikur lundrojnë mbi të. Vështirësi për të kaluar hasin edhe qytetarët të cilët e kanë të pamundur të mos lagen teksa ecin apo kalojnë nga njëri kaj i rrugës në tjetrin. Në rrugicat afër shtëpive është e pamundur të kalohet për shkak të nivelit të lartë të ujrave. Për shkak të situatës mjaft të rëndë të krijuar në zonën e plazhit, banorët janë të detyruar të ngujohen në shtëpitë e tyre. Ata kthejnë syt nga qielli dhe shpresojnë që të mos bien më rreshje me të njëjtin intensitet, pasi uji në një situatë të tillë rrezikon të futet edhe brenda banesave të tyre. Stina e dimrit është kthyer tashmë në ankthin me të cilin jetojnë çdo ditë banorët e plazhit. Kjo situatë prej vitesh nuk gjen zgjidhje për shkak të mungesës së rritjes të kanalizimeve në disa zona dhe bllokimit të kolektorëve nga ndërtimet pa leje.